Shumë pranë Greqisë dhe Italisë, Shqipëria po bëhet një nga vendet më tërhiqëse për pushime në Europë, shkruan Ella Glover në gazetën e përditshme britanike Metro. Ende i pacënuar, ky vend ballkanik me 2.8 milion banorë është një nga destinacionet më të lira në Europë, me plazhet verbuese, peizazhe të bukura, kuzhinë të larmishme dhe vendas miqësorë. Shqipëria është ngjashme me Greqinë, por me një ndryshim thelbësor, çmimet shumë të arsyeshme se ato të fshinjit të saj jugor, shkruhet në Metro. Mëtej, gazetarja shkruan se gjevahirët në kurorën e kësaj parajsi të Adriatikut dhe Jonit janë Lukova dhe Ksamili, dy vende në rivjerën shqiptare me plazhe që industria e udhëtimeve edhe TikTok i kanë cilësuar si Maldivet e Europës. Por ndërkohë që Ksamili ka fituar vëmendje edhe gjatë vitit kaluar, Lukova mbetet goxha e pasbuluar. Fshati është një udhëtim i shkurtër me varg nga ishulli grek i Korfuzit dhe një orë me makinë nga Syri i Kaltër në jug, një burim i bukur malor që është një nga atraksionet kryesore të Shqipërisë. Një nga mënyrat më të mira për të arritur në Lukov nga Britania e Madhe është të fluturosh për në Korfuz dhe të kapësh tragetin për në Sarand me një kosto prej 22 euro për person. Jo vetëm bukuritë e bregdetit, por në Lukov mund të vizitosh edhe objektet e kultit. Në shkrimin e Metro sugjerohen vendet ku mund të qëndrohet në Lukov, ku çmimet e hoteleve fillojnë nga rreth 25 euro për natë në maj deri në 67 euro në gusht. Mëtej në shkrim vlerësojnë edhe çmimet e lira të ushqimeve dhe restoranteve, ku mund të ushqehesh shumë mirë me vetëm 6 euro.